Do të zhvendosë shë në këto momente me Zotin Shkumbim Beqiri për me Skype, të analist, një osi mirë i zhvillimeve të ndërkombëtare, por mbi gjitha për situatën në Kosovë, do të ndalemi sot. Zotin Beqiri, mirë mëngjes, është frytëzuat votën të drejtën tuaj për të votuar sot? Mirë mëngjes, po pa tjetër, e kryva pak më herët votimin dhe edhe. Si shihni këto zgjedhje, Zoti Beqiri, si vinë tek ju si votues, si një njohës shumë i mirë i gjitha zhvillimeve në Kosovë? Janë tre kandidatura të njohura, Zoti Kurti i provuar edhe pse si kryeministër shumë pak duhet thënë, Zoti Hoti u provua në këto 7 muaj dhe kërkon një mandat të dytë. Prina i këtë herë listën e LDK-s, ndryshën nga zonja Osmani, të cilën vjojmë e shojmë në pamje të drejtë për drejta, dhe Zotin Hoxhaj, i njohur kryesisht në fushën e diplomacisë së Kosovës. Si vinë tek ju këto tre figura? Konteksti është i ndryshëm shumë prej vitit 2019, dhe që të tre lidert e kanë veçorinë e tyre në këtë procesë. Kurti vjen pas një përvoje të shkurt si kryeministër, ku cilën po menon ta kapitalizoj përmes këtyre një zgjedhjeve, dhe ku po menon ta rris popularitetin e tij. Në anën tjetër, Abdulla Hoti vjen po ashtu pas një përvoje të shkurt si kryeministër, i cili kemi të sinqertë, jo pak sfida e kanë për cilë, por si do që tjetë brenda kësaj për juve ka rritë të i bëjt disa marveshje ndërkëmtare, të cilat po besoj frytet e cilave mund të vinë shumë avun, e që është politikan që menoj që nuk e ka shkasinë e nevojshme për t'i kapitalizuar në vota arritjet e ti, dhe i tjetëri Enver Hoxhaj është një person me një karierë politike në fushën e diplomacisë, po që ai i trashigon këtë rast dy prej liderve kryesor të cilët të Partisë Demokratike që kësa herë nuk janë në proces. Është situatë e cila... Zoti Beqiri, do doja të ndërprisja vetëm për pak qaste, pasi do tjetë zonja Osmani për para medjave, ndjekim bashkë dhe bëjmë pas një komend. A e një gati! Ashkoj! Ashkoj! Ullë, Allah, ish! Po fillojmë! Atëherë, mirë mëngjes të gjithë dhe ju falenderoj shumë për prezencën. Sot është një ditë e bardhë për Kosovën, është një ditë kur të gjithë qytetarët tonë, pa dallim, në përmjet vullnetit të tyre të lirë, do të përcaktojnë të ardhmën e vendit të tyre, shtëpisën të përbashkët, do të përcaktojnë fatin e vendit, por edhe fatin e tyre individual. Natyrisht që është një ditë e ftohtë, por i ftoj që të gjithë qytetarët tonë, që masovikisht të marrin pjesë në këtë proces kaq të rëndësishëm për vendin, e një ftesë veçantë dhe inkurajimi veçantë për të gjitha gratë dhe vajzat e Kosovës që të marrin pjesë sot në këtë proces, sepse barazia fillon tek kutitë e votimeve. Dua t'i falenderoj nga zemra gjithë mërgatën tonë, të cilët kanë bërë një sakrificë të madhe që të marrin pjesë në këtë proces të votimi, qoftë duke ardhur personalisht në këtë kohë, qoftë duke marrë pjesë në votime në përmjet postës, dhe po ashtu një falenderim për të gjithë komisionerët, për të gjithë vëzhguesit, të cilët do të mbrojnë dhe vëzhgojnë votën tonë, deri sa të numrohet edhe vota e fundit. Falenderim po ashtu për OJQ-t vendore dhe të gjithë përfaqësuesit ndërkombëtar që sot na bashkohen në këtë proces që të sigurohen që edhe këto zgjedhje të jenë fair, demokratike dhe në përputhje me standardet ndërkombëtare. E natyrisht një falenderim i veçantë edhe për ju si gazetarë,
e në veçanti gazetarët e terenit, të cilët gjatë tërë ditës në këtë ftohtë të madh do të sigurohen që lajmet nga ky proces i rëndësishëm për fatin e vendit tonë të depërtojnë tek secila familje dhe secila shtëpi. Uroj shumë që të gjithë të festojmë në fund për rregullin e këtij procesi, për faktin që nuk do të ketë asnjë incident dhe i ftoj që të gjithë që me maturi, që me qetësi e mbi të gjitha duke kuptuar peshën historike të vendimit dhe votës sonë, të marrim pjesë gjithë secili në këtë proces zgjedhor. Ju faleminderit që të gjithëve. Mirë, Zoti Beqiri, ndoqëm edhe fjallën e zonjës Osmani. Duhet të presim që të marrim pjesë të gjithë në votime dhe natyrisht që në përmjet votës të përcaktojmë fatin e vendit tonë dhe mënyrën se si do të jetojmë në vitet në vijem. Faleminderit shumë. Zonja Osmani, a mendoni se do të arrini të merrni postin e presidentes? Kto janë çështje që pasi të përfundoj procesi zgjedhor do t'i diskutojmë. Faleminderit për mirëkuptim të gjithëve. Mirë, maturi politike, apo jo, Zoti Beqiri, nga ana e zonjës Osmani, do duhet të presim rezultatin e zgjedhjeve, e më pas të diskutojmë për formimin e qeverisë së re, apo edhe për postin e presidentit. Megjithatë, ajo çka më bëri përshtypje nga fjala e zonjës Osmani, është e njëjta gjuhë e përdorur, e folur edhe nga Zoti Kurti, duket se flasin të njëjtën gjuhë politike tashmë. Kjo është një ditë e bardhë dhe në dorë fatin e kanë qytetarët e Kosovës. Që është një karakteristikë interesant të lëvizjave të vendosja, sepse fjallë që përdorë për shembol ose në shprejet se caktuara Zotri Kurti në fjallimet ndryshme, për një kod gjatë pastaj pjestar tjërë të partisë ti i përdorin gjatë fjallime o qoftë në parlament, qoftë në media ose ku dhe tjetër. Kështu që po besoj që pas ka filluar mirë, pak nëse mujna me këptu kështu, mujna me thonë ju kërkojnë dijes nëse bëjna i shkarje kështu, por po besoj që pas ka filluar mirë ti kuptoj mënyre në sjeljes brandave dhe ndohë se zonja Osmani. Është përshtatur me njerë dhe me qënë se jemi të këzonja Osmani, Zoti Beqiri do doja të pyesja sa fiton vetë vendosja nga prania e zonjës Osmani me gjitha në listën e saj, sa përfiton nga votat e LDK-s të 2019-s në këto zgjedhje dhe si e shihni më pas, sa gati e shihni formulën e këti bashkëpunimi pas 14 shkurtit. Zoti Kurti, kryeministër, zonja Osmani siguron qetësisht presidencën. Zonja Osmani ka një mjaft të vështirë të zgjedhet presidentën në rand parë, për shkak të nëse mundësia për mi arritë votat e mjaftueshme siç kërkohet prej lëvizjeve të vendosjes është jashtëzakonisht e vogël për arsye se sistemi elektoral i cili aplikohet në Kosovë e parë është një faktor. E faktori dytë, vendet e rezervume për të komuniteteve sërbë dhe komuniteteve tjera dhe mënyra e funksionimit partive tjera, si që është LDK-s dhe vetëvendosjes, cilat e partisë demokratike, në falin, kanë struktura mjaftë të forta, janë, mosgaboj dykume, ka 900 deg në përgjithë Kosovën, me ma shumë se 2009 deg, kështu që janë tre faktorë të cilat ja pamundsojnë vetëvendosjes me arrit atë numrin e mjaftueshëm për me formu vetë qeverinë, por edhe me zgjedh presidentin prej partisë tyre. Unë mendoj që në pikpamje strategjike, mënyrë vetëvendosja ka arrit mirë gjatë fushatës elektorale ta përdorë zonjën Osmani, njëjtë si që bënë edhe me disa prej aliatëve cilë të maherët i ka pas brenda partisë. Kujtojmë këtë zonjën Mimoza Kusari Lilja, e cila në parlament ka qenë një zëri më i fuqishëm i lëvizjes dhe vendosje, me gjithë se nuk ishte pjesë e vetëvendosjes. Edhe në këtë rast, zonja Osmani është përdorë prej, po thamë në kushtimisht, ose është shfrytzue potenciali saj politike për të vendosë
atë përbol kundështarve të vetëvendosjes. Realisht, balafacimin e vërtet me kundështarët prej vetëvendosjes e ka bërë zonja Osmani dhe jo zotri Kurti. Megjithatë, zoti Beqiri, për shkak të 20 vendeve të rezervuara për minoritetet, gara elektorale mes partive shqiptare është për 100 ulse në kuvendin e Kosovës, 100 deputet. E shihni këtë herë një mision të pamundur që një subjekt vetëm të siguroj 60 apo më shumë se 60 deputet e marrim të mirëqen. Një mision i pamundur, kreti pamundur për të shkuar më pas deri te sigurimi i votave për presidentin e ri? Në vlerësimin tim është një pamundur. Për arsye se në të gjitha partitë kundërshtare të vetëvendosjes në këtë rast, Lidhja Demokratike e Kosovës, Partia Demokratike dhe AK-ja kanë bastione shumë të fuqishme dhe aty përmes tyre arrin me rujt një nivel caktuar të votave të cilat në e pamundësojnë me arritë pikërisht qatë votën e 61 në kuvend. Nëse pretendohet ajo, atëherë vetëvendosja duhet minimumi 58% të votave të fitoj për me siguru mandatin e 61. Diçka që në rrethonat Kosovës nuk ka ndodhur vetëm njëherë një fitore e tillë, ka qenë fitoria e Lidhjes Demokratike të Kosovës në zgjedhjet e para lokale të vitit 2000, aso kohë e udhëheqër nga Ibrahim Rugova ka fituar fiks 58% të votave. Një fitore e cila asnjëherë s'ka mundën nga asnjë parti tjetër të përsëritet. Edhe diçka zoti Beqiri, nëse nuk ndodh që një parti të siguroj shumicën e vetme, atëherë automatikisht do duhet të mendojmë për një koalicion pas zgjedhor, që në këtë rast është i pashmangshëm. Nëse kjo ndodh, nëse nuk ndodh fillimisht që të krijohet një koalicion, të kalojnë muaj të tërë, nuk krijohet qeveria, jemi sërish drejt opsionit të zgjedhjeve të tjera të parakoshme. Por nëse ndodh, cila do të ishte alternativa? Cili është skenari që ju keni menduar? Provuam një koalicion, vetëvendosje LDK nuk funksionoi, rezultoi i hidhur. Tre herë më parë është provuar dhe ju e dini mirë një bashkëqeverisje PDK-LDK. Cili mbetet opsioni i vetëm dhe më i mundshëm mbi tryez? Mbi tryez unë mendoj që opsioni më i mundshëm pas zgjedhjeve është një koalicion mes LDK, Lëvizjes Vetëvendosje dhe AK-s. Të paktën aq sa më arrit ta kuptoj përmes fushatës elektorale që të dyja kanë zhvilluar. AK-ja është një parti që pak a shumë ka arritur ta maksimalizoj pozicionin e vet në politikë. Kryesisht zotri Haradinaj ka qenë dyherë kryeministër dhe pretendimi ti për të bërë president është pak a shumë një kërkesë për fazën e fundit karrierës ti politike. Por nga kush do propozohet, zoti Beqiri? Nga kush do të pranohet, nga kush do të votohet emri i zotit Haradinaj nëse fiton vetëvendosje dhe qeverinë e krijon me një tjetër partner? Jo, unë po flasë në mundësit ekzistojnë që Lëvizja Vetëvendosje me AK-n të bëjë një koalicion pas zgjedhjeve. Atëherë vetëvendosja nuk i qëndron zotimit me zonjën Osmani. E pikërisht këtu do të thehen Kurti dhe Osmani, për arsye se gjasat e zonjës Osmani për të bërë presidente janë shumë të vogla. Shumë të mëdhaj ka zotri Haradinaj gjasat bërë president, por zotri Haradinaj në optikën time e ka një sfidë më të veçantë nga ndalime zonjën Osmani. Nëse ka dikush që mund të pengoj zgjedhjen e tij për president, mund të jenë komuniteti ndërkombëtar. Të ndërkëmtar të pak mund të jetë i papranushëm si kandidat, jo për në arsye tjetër, po pak a shumë një mesa, jo mesa, po kam një të
data shumë të sakta para zgjedhjes se ti president në vitin 2015, zoti thosë që ja kanë vetë ndërkombëtar që ti nuk do të na për arsye të caktuar nuk do të më kandidu. Zoti Beqiri, ju falenderoj për analizën tuaj. Sigurisht që do të jemi bashkë edhe më tej gjatë ditës për analizë të situatës moment pas momenti. Faleminderit. Faleminderit shumë.